Vllaznia ka fituar ditën e diel ndaj Shënkohet me rezultatin 3-0 dhe ka rritur sërish distancën e 7 pikë me ndjekësin e saj më të afërt ekipin Erzenit, ku Çeblut duket se kaluan momentin një dekesh të ditëve të fundit, që u shoqërua me eliminimin në kupë dhe humbjen e kampionatit ndaj Shijakasve. Tashmë ata janë fokusuar te gara në kampionat dhe arritë objektivin ngjitje në Superligë. Natyrisht gjërat duken në rrugën e dur sepse me këtë distancë që kanë nga ndjekësit, por edhe gjendjen e ekipit dhe përbërjen që ka, kjo gjë është mesarritshme. Me gjithë distanca për 7 pikësh me Shijakasit, mund të thëdhohet dhe më shumë në dy javët e mbetur të fazës së dytë, përpara se të bëhet përgjysmimi i pikëve në fazën e tretë. Kalendari i dy javëve të mbetur të fazës së dytë është sërish në favor të Vllaznisë, e cila ka praktikisht dy ndeshje të lehta në letër, do luajë këtë javë në transfer me Vorën, ekipin e vendit të fundit, dhe në javën e fundit pret në Shkodër ekipin e Ilirisë. Ndërkohë Erzeni pasues me Veleçikun ka një ditë transfer të vështirë me Shënkollin dhe në fund pas do pres Vorën. Me shumë të ngjarë Vllaznia do thëdhojë dhe më shumë distancë me Shijakasit, e kjo do bënte më të lehtë rrugën e saj në fazën e tretë. Në Shkodër janë të bindur dhe dalin dhe me shumë mundësi objektivi Superligës është mesi arritshëm. Trajni i ligës nuk e ka vënë asnjë në dyshim këtë gjë, por nga ana tjetër specialistë ndryshëm rikosh theksojnë se drejtuesi duhet të nisin me një punë për skuadrën e sezonit të ardhshëm në Superligë.